që ky është edicioni 11, i kemi pjesëmarrës nga Gjermania, Ukraina edhe vendet përreth, sikurse është Maqedonia, Kosova, Mali zi. Me numra janë diku 35 pjesëmarrës. Maratona e pavarësisë ka mbërritur në edicionin e 11 të saj, një mënyrë krejt origjinale që Shkodra dhe Ulqini kanë zgjedhur të kremtojnë së bashku ditën më të rëndësishme për shqiptarët, kudo ku ata jetojnë. Moti i keq dhe shi nuk ka dekorajuar 35 pjesëmarrës, të nisen nga Ulqini, të përcjellë dhe nga kryetari i komunës Omer Bajraktari. Me të vërtetë një manifestim jashtëzakonisht i rëndësishëm në ditën e madhe për të gjithë shqiptarët 28 nëntorik. Edicioni 11 i maratonit Ulqin Shkodër, me të vërtet kënaqësi që unë sekretari i komunës të bëj hapjen sot dhe po ashtu si komunë e cila jemi kemi përkrah edhe financiarisht këtë manifestim kaq të rëndësishëm dhe simbolik. Nga viti në vit, maratona ka patur një sensibilizim në rritje, duke ngjallur kështu interesin jo vetëm të shqiptarëve në rajone përtej, por edhe të huajve. Sot Qiriaqi, i cili është konsideruar si maratonomaku shqiptar, nuk mungon jo vetëm në praninë e tij, por edhe mesazhin e maratonës së pavarësisë. Me këtë garë që po bëjmë ne nderojmë pavarësinë e Shqipërisë, të parët tonë dhe ajo që është më kryesore, që dy qytetet çuditërisht sipas një konkluzioni shumë fuqishëm kanë të dy kala dhe distanca midis kalas Shkodrës dhe kalas të Ulqinit është 40 km tamam maratona gjigande e Athinës. Në çdo garë është rëndësishme fitoria, por në këto 11 vite të maratonës së pavarësisë Shkodër-Ulqin, më rëndësishme është pjesëmarrja, e sidomos mesazhi që përcillet për të gjithë shqiptarët anëkënd botës.